Ora è giocando. Duke konsideruar sulm ndaj Gjorgja Meloni që po bëhet në kurrizë të Shqipërisë, kryeministri Edi Rama i cilëson insistim diabolik në gabim deklaratat e gazetarit italian të Rai 3, pasi përgënjeshtroi veten me publikimin e përgjigjeve të Angela Gacit. Rama kërkon nga gazetari ta mbyllë këtë faqe të palavdishme për të. Tre javë pas miratimit në kuvend, pritet të lirohen sot të burgosurit që përfitojnë nga amnistia penale. 700 të burgosur do të lirohen me njëherë, ndërsa 400 të tjerë përfitojnë ulje dënimi. Përfituesit gjithse nga amnistia janë mira persona. Drejtori i policisë së Lezhës, Alfred Elezi, është pyetur dy orë nga prokuroria në lidhje me rastin e aksidentit të djalit të ish deputetit Tom Doshi. Organi akuzës dyshon se ai ka telefonuar shefin e qarkullimit për të favorizuar djalin e ish deputetit Doshi. Lulzim Basha tha në një konferencë për shtyp pak minuta më parë se Ilir Meta ka qenë nxitësi më i madh për djegjen e mandateve. Ai e cilëson atë një pazarxhi që mbajti në pushtet Edi Ramën me çmendurit dhe malit me gropa. Në Republikën e Maqedonisë së Veriut votohet këtë të mërkur për të zgjedhur presidentin e ri të vendit. Në gar janë 7 kandidatë, mes të cilëve edhe 2 shqiptarë, Bujar Osmani dhe Arben Taravari. Presidenti aktual kërkon një mandat të dytë. Presidenti Joe Biden premtoi se do të nënshkruaj paketën e ndihmës ushtarake 60 miliard dollar për Ukrainën, pasi kaloi mbrëmë në Senat. Zelenski shprehu mirënjohje, ndërsa pjesë e paketës së ndihmës është edhe Izraeli. Lazio i shkoi shumë pranë finales Kupës Italisë, por në fund ishte Juventus që preu biletën. Zonja humbi 2-1 në kryeqytet, por goli i Milik bëri diferencën. Në Premier League, Arsenal shpartalloi në derbin e Londrës Chelsea-n për 3 pikët në luftën për titullin kampion.